Përshëndetje, me emisionin 05 dhe periudhë të televizionit Festina. Shpresoj se jeni duke kaluar një vikend këndshëm dhe tashmë si çdo tjetër një falënderim i veçantë ndaj sponsorëve që mundsuan realizimin e emisionit 05 e ata janë Bas Market, Ninos Pizza, Exclusmi, Mobleria Vladi, Al Production dhe Butiku Mesa, i cili përkujdeset në çdo emision për dukjen time. Dhe tashmë pa humbur kohë, vazhdojmë informacionin e parë që kam vendosur ta ndaj me ju. Dëton dhe Kenz në bashkëpunim. Të enjëtën gjatë ditës është publikuar një këngëri nga Kenz dhe Dëton. Këngëri mban titullin Crazy dhe është realizuar edhe në mënyrë vizuale. Kënga po pëlqejt mjaft shumë nga audienca e të dy reperëve. Ma ke vrojë, dhe pse kom veshan t'i plon me tar zemra nat, nuk dën ma zemra nat. Niqi sjell këngën e re. Në emisionin 05 tashmë do flasim për artistin e ri Niqi, i cili gjatë javë ka sjellur një solo projekt. Autoritet mban titullin Kënga më e re nga Niqi, e cila po pëlqen mjaft shumë nga audienca. Pedin kur klopi kërset, Niqi baba me ta hastret, femna bukra ta mja shërbet, kur bëj rap e bëj kvalitet. Në emisionin 05 tashmë do flasim për mikun ton Gjeko, i cili së fundmi ka sjellur një këngë të re. Gjeko kësaj radhe erdhi në bashkëpunim me Mag Zogaj dhe kënga po pëlqen mjaft shumë nga audienca shqiptare. Vlen të ceket se ky projekt nga Gjeko dhe Mag Zogaj është duke shkuar viral në të gjitha rrjetet sociale. A e nxe, ama qet, a e mirë, mos vet, pak e msheft, Ermal Fizullah dhe MC Kresha sjellin këngën e re. Dy emrat më të pëlqyer në vendin ton padyshim se janë Ermal Fizullah dhe MC Kresha, të cilët gjatë kësaj jave kanë sjellur një këngë të re. Nostalgjia mban titullin Kënga më e re nga kjo dyshe, e që është realizuar edhe me një super videoklip. që jam djallën si nuk kam, më mashtruam për ca qaste dhe më. Dafina Zeqiri sjell këngën e re. Diva e estradës muzikore Dafina Zeqiri gjatë kësaj jave ka sjellur një këngë të re. Go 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 mban titullin Kënga më e re nga Dafina, e cila po pëlqet mjaft shumë nga audienca e këngëtares. Me emisionin 05 po shihet se gjatë kësaj jave kemi mjaft shumë publikime të këngëve të reja, e tashmë do flasim për projektin Eurosport të publikuar nga Dardan dhe Azep. Vlen ceket se gjatë kësaj jave kjo dyshe kanë sjellur këtë projekt, i cili është i realizuar edhe me videoklip dhe u klikua mjaft shumë. Komm in Designer, die Rodman, mach Geld, das kann ich nicht vermeiden. Die Tränen meiner Mutter trocknen nur mit 200 € Scheinen. Me emisionin 05 e pam se patëm mjaft publikime të këngëve të reja dhe tashmë është koha që të flasim për një paralajmërim të një këngë të re. Është fjala për projektin Alkohol, i cili do publikohet të hënën me datën 15 prill nga Finem dhe Melinda Ademi. Vlen ceket se kjo dyshe kanë zbuluar për këtë projekt, vetëm se kënga do jetë realizuar edhe me videoklip dhe ne nuk dyshojmë as pak në suksesin e kësaj këngë. Me emisionin 05 dal nga dal arritëm në informacionin e fundit që kam vendosur ta ndaj me ju për këtë javë dhe padyshim se do mbyllim me raperin Feriza Jaz Betim Januzi, i njohur si Buta, i cili së fundmi ka publikuar një këngë të re. Pra, dje e premte Buta ka sjellur këngën Trost në bashkëpunim me raperin kosovar Lumi B. Janë vetëm 24 orë nga data e publikimit dhe kënga pëlqyer mjaft shumë. Ai shit ke shumë, dhe ju prangos. Trust, ato se ki dost. Trust, gjo sen e koni kost.